Ngritja e akuzës ndajshim Thaçit, Kadri Veseli dhe disa prej anëtarëve të shtabit të përgjithshëm të UÇK-s nga prokurori special më 24 qershor 2020 tronditi edhe një herë tjetër Kosovën. Nga momenti bërjes publike të akuzave deri më sot janë ngritur shumë pyetje se çfarë provash kanë siguruar prokuror special, kush janë episodet e dyshuara se janë konsumuar krime lufte, cili është numri atyre që humbën jetën në paraburgimet e UÇK-s, përfshi personat ekzekutuar dhe më kryesorja, cilët janë dëshmitarët e kësaj dosje të Hagës. Të gjitha këtyre pyetjeve, duke nisur nga sot e ditën e vazhdim, do t'i jap përgjigje ekskluzivisht Top Channel nga një burim në prokurorinë speciale në Hagë. Ne disponojmë dosjen e plotë me mbishkrimin konfidenciale, e cila ka mbi 260 faqe. Kjo dosje është baza e ndërtimit të akt akuzës nga prokurori special. Top Channel nuk do të publikoj asnjë emër apo detaj që identifikon dëshmitarët e prokurorisë speciale të përmendur në këtë dosje. Kjo dosje e Hagës ka përfunduar së përpiluari në dhjetor 2019 dhe është një përmbledhje ekzekutive e rrethanave për krimet e dyshuara. Prokurorët në këtë dosje thonë se dy ishin kategoritë e personave të shënjestruar në mënyrë agresive nga UÇK e si pasoj prodhuan 87 viktime. Kapitulli i parë ndalet në krimet e prodhuara si pasojë e torturës dhe trajtimit shënjerëzor të atyre që UÇK i kishte shpallur si bashkëpunëtor të Serbisë apo tradhtar, ku përfshihen edhe njerëzit e LDK-s me qasje kundra çlirimit me armë të Kosovës. Ky kapitull ndalet edhe në rolin e ndalimit arbitrar dhe kushte jo humane të tyre në paraburgime në disa zona bastionet UÇK-s. Më pas renditen disa vrasje jashtë këtyre paraburgimeve ndodhur në zonën e maleve të Berishës. Nga analiza provave të mbledhura, prokurorët special thonë se potencialisht mund të akuzojnë 5 persona, të cilët janë Azem Syla, Hashim Thaçi, Jakup Krasniqi, Kadri Veseli dhe Recep Selimi. Në mënyrë relative, ka prova të limituara për pjesëmarrje direkte për ata që mund potencialisht të akuzohen për krime, si dhe ato prova për pjesëmarrje që ekzistojnë nuk janë domosdoshmërisht të lidhura me krime që jeton prokuroria speciale në mënyrë që të ngrejë akuzat. Megjithatë, paçka se vetë prokurorët pranojnë se kanë prova të limituara, ata këmngulin se të akuzuarit do të kenë të vështirë të mohojnë mos pasin djeni për vendet e paraburgimit. Prokurorët theksojnë se provat që kanë demonstrojnë se shumica e paraburgimeve ishin diçka qëndrore e strukturave të UÇK-s dhe njëkohësisht bazat të forta të kësaj ushtrie në zonat e Lapashticës dhe Likocit, përfshi Drenocin e Jablanicën. Të gjithë akuzuarit, thot prokuroria, janë pjesë udhëheqëse e hierarkisë të UÇK-s dhe këto krime mund të faturohen edhe personave të tjerë, si Rustem Mustafa, Lah Ibrahimaj dhe Suleiman Selimi, të dënuar më parë për krime lufte. Për Xhavit Halitin dhe Sabit Gecin kërkojnë krimin e dosjeve të veçanta për të parë mundësinë e fajësisë së tyre.